Po cili është ky vizion? Pra, cili është ky vizion atëherë? Çfarë duhet të ketë ndryshe nga ministria që ka ekzistuar? Pra, çfarë duhet bëjë Edi Rama që ta ndalë eksodin? E para, nuk shtrohet problemi që ta ndalë, se emigracioni nuk po e ndalë dot as Itali. Ta zbus atëherë. Vetëm ta mbaroj fjalin. Se sa filloj, të lutem. Edi Rama së pari duhet të ngrihë një strategji dhe vizion për mbrojtjen e drejtave shqiptarëve dhe për legalizimin e tyre, sepse gjysma e emigrantëve të cilët punojnë dhe jetojnë në Bashkimin Evropian apo në Britaninë e Madhe janë ilegal, që do të thot janë në vështirësi dhe janë në kushtet e ekzistencës dhe mbijetesës tyre. Edi Rama duhet ndërgjegjësohet që është kryeministri i shqiptarëve. Si duhet ta bëjë Edi Rama nga Shqipëria legalizimin e emigrantëve në vendet ku ata jetojnë? Mund ta bëj nëpërmjet marrëveshjeve bilaterale, ashtu siç e ka bërë Turqia, ashtu siç e ka bërë Kroacia, ashtu siç e kanë bërë disa vende të Ballkanit, ashtu siç e kanë bërë realizuar disa vende të Europës lindore. Edi Rama duhet të ngrejë një ministri e migracioni me dy zëvendësministrat huaj, një britanik dhe një gjerman apo francez, të cilët të ngrejnë një strategji, sepse të gjo, ministri tjetë shqiptar, dhe zëvëndës ministra duhet jenë pa tjetër të huaj, që të ngrijet një strategji, që shqiptarët, sepse jemi gjysma e popullit, që jetojmë jashtë Shqipëris, dhe jemi 80% e gjithë shqiptarëve etnik, që jetojnë jashtë kufirit teritorit Shqipëris, dhe ky duhet sillet si kryeministri i shqiptarëve.